A moj me të imun e sen. Jo, vëgjë varë po, këtë në regullë është. Bashë, kështë të kësutë për t'ilë. A i një mirë? Mirë, këtë mirë. A vëllë, të shka një? Pak, qështë? Familjen, që shini? Mirë, këtë. Betë? Mirë, a për familjë këtë me fullë në fitnesa? Jo, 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 në të gjëmë ti. Së të bërë e lemë. Ona, bu? Jo, mesia. Ona, nërmën, pëse kush për dokna? Ona, i lodhë. Që shka lutë? Mirë. Na shta të pëngoha se këtë do bëna i punë, tomë në që të po, ndë gjëmë unë i morë për një punë. Miro shkur tru, po dojë, motra jam u bo me muskoj, edhe pikë. Edhe unë do bëna me muskoj. Qashtu? Po do bëna me muskoj të mlaj, diqysh, mirë vishë të bluzat, lipita, a diku t'kin diskotek me mutu tomë, me thonë, erë kjo zhvila, po din, diqysh, me najtë nërvaz, pëse rrinë diqysh shqiptarët bre t'jonë në kotin në diskotek, a dik t'a qenë me muskuj, krejtë nërvaz, po din, kisha si t'fojlë qërët qaja, po din, o kopi vishin do bluzat, lipita, oj, ona do moshkuj, nuk e din, a është qiljeta, a onë t'aseri, kë zhvilu. Qiljeta në asë e qatë së fryma? Po dhe moshkët ku pëllipitë, dhe qështë atër? Dhe qështë duhet mi tut një asë, Daden. Pse e për mi tut njërë? Bile me pami, nëse kështu e në shumë but, bile me pami. Ah, kam brele. E këmë vjen mirë që pas ke vendosë, që që bu. A jam në vendin e duhun? Spirë, Kate. Po për dhe? Jem në vendin e duhur, hajde unë e të kaldzej, që a kime bu. Po thu ti dhe me unë dhe kam qef, më po vla me muskët fordi që është, o, besa ku bëshkoj në dërës, mu la verës, po më vjenë marë e budesh, asë një muskër, mërës të kam trupëtemin, du më bon zhvill, ku t'hi mu la, ku t'hi pasi mu la, mu lyni e kanali, vëzg, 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 vëzg. Pak i gërdit që mi e ka bërës është të vëzg. Po thua? Jetu e tepru. Ani pak ma pak, pa, ti e din të shonin të ti jo marë. Jetu e tepru, po në vendin e duhur një ardh, ama, apo më shemë që shemë qështë? Po, ku në në qëfar muskë isha shumë pëtrinive. Falim dhe shumë. Shumë pëtrina. Kjo du me thonë që duesh disiplinë. Une? Duesh me hunger. Po? Tri herë në ditë që është. Tri herë në ditë me hunger po? Tri herë në ditë, në sabah në 7. Po? Në mes ditë. Po? Edhe në mbrëmje darkë, para 6 dhe. Joj, qik, harroket mund që e bëm e muti. Une në 7, që shme hunger lo me gjesë në 7. Une në 8 që una. Ani, në 8, në 8. E, mirë, që në 12, une hunger në gjesë 11, 12, 15 me hunger. Për shambull, apo thunë me hunger në 5 drejken. Ku hanë drejkë ti në Prishtinë 5, në qëfar kolonë për bëndë, në komunikacion për bëndë, mërë me vete, vishë me hongën në kërë. Gatun një për shpisë. Po? A dhe me gatun? Po. A gatun gruja jote? Po, gatun. Edhe gru mërë me vete në fitnesni, me? Për shka gru në fitnes? E këm pashë me ki gru në e bukër, veç në fitnes. Ti për më ka dhëmë në fitnes, që që? Po dhe po, dhe ti edhe gruja, s'pa. Mos mësil ka, unë i marë për vete. Unë e ushtrejsë për femna. Po? Bëj ushtrimit femnave. Për shamu, kakum, se femna zakonisht kanë qefë edhe visët mi pasë më mdoja. Po dhe? Kështu që? Për tuke. Në onë që shpi bojna. Po, valen. Që shpi rrej që ashtu knam të qysh. Paj, nëse je shumë i koncentrum, i fokusum që a kime bu, të rinë, veç që duesh përkushtim. Unë nuk bu. Duesh me pas disciplin. Unë disciplin kam, unë e krej poshtë, zdo me bo kur gjanë. Unë duve që të pjesë me ushtru. Zdo me poshtë, që ka lidhë. Ja, unë e krej poshtë, zdo unë e krej poshtë, qështë. Unë të pjesë me ushtru. Se kur thama din, se shqiptarë tonë e kanë të ushtru të pjesë. Të thonë, vi hamomin, shkaj hamomin, ta bi hamomin, ta qaj hamomin, këtë gugur jenë shqiptarë pjesë të pjesë. Ani, për këto pjesë që, hadhe që pak? Po thoma. Unë me bu skleka. Skleka nuk bëjën e me po skleka. O, i bën të qysh ke ardhje qëto e heke në të cedra. Mo, po, o! Ka dole! A di, po më shtru. Po. A po do e muskoj? Po, po du. Desh të cedrën. Mosëm, desh ma shumë, muotra e. Ja, vetë cedrën. Mo, muotra e, mosëm, mosëm asi. Vetë cedrën, vetë cedrën, që unë e ta muskoj. Ku, ku, a po do, skleka. A di është e këto të hamomit? Të hamomit, po. Qëtu jena? Qëtu? Ku, non. Hajde, ullë një, qëtu? Pa dur, hiq, hiq. Ja, ja, njëherë me dur, mësë në dzej. Pa dur t'i bajone. Me dur njëherë, ka... Ej, qërë nga më shpat. Edhe shpecija shumë e madhe, që shtu kur t'merë euforia, fitness, merë kallit muskeve tani nuk shkan më kur. Po thë kallit muskeve tani? Ka dal dalje duhet. Ka dal dalje me nëzej pak. Me nëzej edhe kjerim pa nëzej nuk dhe. Oj, a pa nga më nëzej në rësh, se më nëzej me skleka na? Ja, me skleka duhet, hajde. Nëzej me në rësh, ka dhaj është. E, s'kar se ti me hecë më në mu. E, s'kar nëzej me në rësh. E, s'më bënë valë. Nuk të shtraj valon. Mie, mie, ka dalje. Qëka të një mojnë se skleka, të regom drejtë? Këto të një mojnë t'i forcojnë durt. Musk, po? Edhe t'i forcojnë muskët e për këtë trupin t'ashtin funksion. Si do mësë, kurrizin. Qëka po thukre? Po, valojnë. Kurrizin në reqin, no? Se u zhëtëm këtë, po s'ka lidhë në shtakë. Po dhe kurrizin t'a ndreqin. Si ti, sklekat? Sklekat, po. E, a banë për shumë... A ma, për dhe qëpak. Te duesh me pas disiplin me hunger. Po në hamre, h
Po veç pritan, pritan, garanti një plesa tjetër. O, dhe qësë moj bre me homen me në gjezë bre. O, zot, a më pojnë muskuj, qështë me pojnë borku në susë klika? Si qka më pojnë borku? Si mantë. Mas mi për men bre mantë i asë s'ko. Asë më në bëni dy bile. Kusht dy, kusht bërë dy, dy t'i pojnë. Pa dorë bre qika mirë, një. Dy, oj ti onë. Tri! Tri! E vishë durë të ki keqë është se... Durë, durë, drejtë. A, drejtë! Ka është se kejtë fuqinë të ere angishta. A, banë pa durë edhe të hepë të vesë. Jo, të banë. A, banë me hunë këti bëtë të sklika. Hajde, me hunë. Me hunë. Ni... Dë... Tre... Tre... Po, përshë të qika. Gëm, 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 pret, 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 ishë pak se e ka gutërsh. Për mi bo që ato dhe trupin e mirë që është të unë e thash duesh me hunger. Po, për po, po, për... Po, dip të proteina, në esenna... O, me proteina, më kështë të skupin e... Ma qitën e men, a banë mësë me bojnë në kësi sklek, aji se shqiptarë gjithë monë musku të i kam bo, tuk qilë kanal, tuk bojt blu, tuk bojt bloka, edhe kanë përnu, edhe në ushtru. Kejt një kunë ma fit, po s'kam pas fitnesa atëherë. Po, o, ka pas, ka pas. Jënë modernizu sen, e te ka ardhë dhe vru, pa e isholla po nga vjen, isholla nga po shkujmë atje, gëm, ama, nuk duhet me proteina, duhesh pak. Se? Po ato e në falc, po ju atu e këtu. Se dhe mas 3 vjetë të bjenë trupi borë si molle kalp. E kështë të që e ljojsh, duesh pak. Kupisho do... Më kon i fokusu. Wow, do fem na kupisho që i pi qëj ka që ki farë. Që shtë pi bojna? Wow, qështë? Wow, kupisho, ani do, hajde, pjesë trupit pjam ku pëtaj kënë rejo. Kupisho që të buzë që shtë pi bojnë me vetë nesë, li bojnë buzë që ka së proja. Jo, a ditë që i bojnë. I më shojnë me dit, lap, hendzojnë, ju ajnë ka I ndzojnë buzë me dirë. O, ama lejti më së këqyrë punë të halkit. O, që është pas mi këqyrë, oj, onë, kur pisha të puthë. Hajdu shtrimet e bërë këtë anë e shtë i puthë. O, përsa si me hangën hamburger për puthën, a? Ti ki qefë për komë, se mashkët të zakonë. Ja, komë të kam minën, ja, për komë, ose muësën komë. Jo, se mashkët Kosovë nuk ushtrojnë këtë punë, në zakonë është harrojnë këtë pjesën. Mos u lasë drafë. Ju bre, dy, ku, fatë kësha. Drejto komen, drejto. Kësha kësha. Drejto mërë komen. Që e mërë drejtë e kam? Edhe në shote poshtë. Që në shote poshtë? O, ku, ku, o, ku, ku, o, ku, ku. Qashtë, drejtë. Qire? Jo, që shto komen, që naltë. A, e mërë shote, jo, mërë, unë, oj, ona. O, e dita që si e ti për fitness. Unë nuk i mërë me dektu, mi bo do muske dhe pik. O, ku, pisha tu. Ose me hangër hamburger për i buzë për bëhën! O, ti pek shqiptarë, o, zatë veç pun të huja të i këqyrë, qëre vetën janë si të spirje. Se për jam si spirje? Duhesh me ushtru, qëre pun të tuaj, leti buzë të e famëna dhe që shpi buzë të tuaj. Tu ushtru mërë bëllmin, jam oj on, o pasha familjen, hajde! O pasha familjen, oj on, dhe gjëmë. Mas me konë marë me shpiti deti me shku në dorës, kur në ushtrimi nuk shabon. Oj, ona, animo, E qëka të limojnë, që të të barkut, qëka të limojnë? Që të barkut, limojnë për bark, të bojnë mantia që i lipe ma herë. Mantia, e korizin? Po, ama, s'ki nevoj bash qatë shumë më në qaj, ku më pak manaj? Ku më, qështë, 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 edhe pak, edhe pak, edhe qëfës pak, qështë, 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 që Po, këtë të avojnë jetën ma pozitive, ta hekin energjin e keqe, kur shkën fitness për shamull të shkën kardio, edhe këtë energjia keqe del jashtë. Dhe me këtë fitness më të bëjnë me imunitet, ma shumë imunitet. Ta ndrejë që imunitetit, krejtë senet, jo veç imunitetit. Po, s'pukan deputet e ministrat, imunitet e puko fitnessi. Ani ku pisho do ministrat të shkun fitness dhe me këtë flosim për demarkacionin mu dukë sa ma seksi. Oh, pa një që këtë të jam rrasë, kush? Në ditë sotit, ha, në dhe gjëpë, po, na. Po, ka kalide, bre, dhe ata kanë qefë, më ushru, dojmë po këtë. Po, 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 a, një mundë që të përkoresi që të përtejme, ha? Po, një mundë të përkoresi. Për dardani, për sante, për pion, stacion të aftobusa, o... E, ato, veti, veti politikon, ata ta që shkojnë fitness, garantë të menojnë qysh me bua dhe për sante, për pion. Oj, ona, kopini, do gratë të thonë një strapitas, dhe s'kam ku. Ti jam në fitness! E pse pikes, gëtë, shumë mirë që dojnë me shku në fitness. O, më lojtë, oj,
Oj, onoj mutare, gratë shqiptare, historikisht e kam pas fitness burrin. Gratë shqiptare, historikisht e në punë të gujume. Ja, tashti ju, ja u që burrin, e kam re, tri herë në ditje në Sabaja, ka bu ma butë shpinën si borkën, për që pa fitness, i për të rjetë. Ej, ti e që e për fitness, të një të vetë, që të alëshej, unë zdi që ka për mundë, që ka për mundë, që edhe e këthe unë kratë, që shtu pak, hajde, këthe unë kratë, që shtu, po? Vazhdo ti, po? Vazhdo që ta zhvi, edhe më zgabo me vjetë na e ushtrim. Jo, mërë qysh. Se unë të shiri edhe pëse që janë qëto, hajde. Jo, oj, on, ku, naj, që shtu më nejtë gramë, dhe, ha? Ani, ani, ani që në kratë, te kësha posë naj qaj me pi, qëtu, ani këti po më ka dhe mu, që është bohën muskujt të shqiptartë. Ani u botë kjo popull, mu qënë pesë me nxesë, kisi përshkajt fitness, e pun të shpia lug, pun të shpia lug, lug të shpia, lug përshi, lug shteti. Po që farë bre më zbaj, gore, futja gjëm desk, hiq ju fitnessit, futja gjëm posh familjen tipo muskojt shqiptartë. Hin! Esku! Po, hin, bre, po shosht! Po, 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 hin, hin, hin! Qu, qu, ej! Ha? Qaj të vumër e shtrit atë? U, të ushtru, ku më t'ja ma? Ku më t'u ushtru, ka marrë gjume! O, qa ku më ushtru, o, hyp, hyp, ka dush, ka dush, kell! A e dojnë, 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 ku më t'jam që hyp, këtë kur jem bo! Ta në hond, kur! Ku, ku, besh me mprek, o, gur jem bo, a! Kjo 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 guri. Kjojt pa mu kje, po hec. Po shkojnë ti nej dasën, shpija. I për qëfar dasën, po shtriju që ato hec. Qëpa për shtriju, a? Shtriju, se s'ki bo mjaftushëm. Pa, o, sa ku mbo ti tre sa hat, uj, uj, uj mbo. Hajde, o, guri mbo. A ke mësune e sen, bile? Po. Hajde, që? Pranvera filloj me 21 mars dhe përfondon. Jo, jo, jo. Kjena klas par, as dyt, as trep. U shtrime e kapa. Oj, pon, o, ku më shtru, o, së më kipati më pare. Hajde, pa një 10 pumpa, vesh, po du me të pak, shtë njëherë të qush pumpa. Pse, bre, pumpa? Kam qeva, kjo orë më shtru, dhe unë s'ka hajgare. Po, bre, po, pse pumpa, bre? Hajde. Po, po, pse pumpa, janë, pse pumpa dhe qysh? Se, a, fe, shtrimin e hamomit. Po, a, po, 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 po. E pse një me që të shtrim të hamomit, dhe të jeshta me dit? Pse për ushtë në qëpë? E, pse shqiptarë tonë ditin e gatë, veç hamomin, qojnë hamom, vim pe hamomit, shkojnë vetë në hamom, besh, ta do me rësu unë hamomin. A, po një me që bujnë kështu të hamomit. Po, dhe, petin, e, vetëm qëtu që ka të vim pompat. Ama ju që të pompa, që të... Vetëm qëtu që ka të vim pompat. Që ka të vim pompa ty? E, pak, prit, 3, 2, 1. E, që të pompa, a, e din për që ka duhet, a, ve që po, mëre, pompat e ti që kanë qenë pompat. Hajde. Pompa është me frigumën. Që e frigumën bëzg, bëzg, bëzg për shtonë pompa. Jo, bre, ato pompa, po që to pompa, e më ka të thëmë. Jo, po, që to skleka. Ha, skleka, po, sa dush, sa dush. Oj, on, une, të notën e gotë, bëj pompa. Shtë e për të kliut, në prezumë. Të notën e gotë? Po, në ushtraj. A, notën për shtërën të ja ditën? Po, notën ushtraj, une. Ata në shtrej. Unë i, bëj hatë rrët. Po ma sërmë, shti me bo, pompa, patra, jepse. Jepse, pompa, unë. Patër. Pes! O, shtë. O, ne pas menën me hypë të regom të këthej në abini kështu. Ja, ja, s'ka i gore këtë. Okej, gjasht. Pra shtu, ta thiri grumë. Tatë. Tetë. Nënë. Nënë. Dhebë. Kash, o, ma ka laj di, edhe, a ka dhe ku pi blidhë la muskët, për një kredit? Pi blej muskët edhe pi kam... O, nuk blehen muskët. Hall, ki po blejnë mish, ka 5 kila, e të presht e ospi mund mi blej 3 muskët të varkët. Jo, nuk blehen muskët. Muskët punuhen. Ku, ani, ku ka me punu, pra, e, unë i proces. Ne i mjeshtët mirë, e proces, edhe... Ska me mjeshtët, ti e mjeshtëri vetë. Ti e mjeshtë i trupit tënë, po? I trunit tënë. Okej. Okay. Veç duhesh me pas, qka? Koncentrim, koncentrim, fokusim, po? Më konë i përkushtu. Liberalizim të vizau? Liberalizim të vizau, po se po, i shalla tani dalim. Dalim, po, dalim. E, qa po do me ushtru ti, mo? Hajde, unë e kështë posje, unë mas, a di kështu interesi jam për ushtrime, vesht, vesht. Vesht? Ta i kala po paj. A ti, pëse vesht? Që të pijes ona, qule, a ki po ta qaj dorën kështu me mu do, kështu. Guri, guri, guri. Të
të qysh pa kjena dhe pa mjeta dhe këto, po hajde të qysh po të një mëjt diqka, ose mere qëto? Po, qëto? A mundesh me qu? Po. Po, a? Hajde. Ne. Qështë, qështë. Qështë? Qështë, qështë, dhe, ja. Qërë mu, qërë mu. Te s'ki kur gjohë mburë? Po s'ka mu në kur gjohë, po të qiti kratë ma kështë. Qashtë? Qonë alt? Ma për mikri. Qështë, veç pa. Po ta kësha qitë kështë për masa, dhe me shku, po... Po, ama jo me qitë në kry. Qashtë, qashtë. Ti shkon kjo ma holi, shkon ma mirë, po qështë. Oj, holi jam veto njëm. Hajde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oj, holi jam veto njëm. 7, 8, 9, 10. Oj, motra jam, a kona i mundësit i qysh, unë e mi ushtru sytë. Sytë, po, veç rotullaj. Sartë fuat dikush pali dhe veç rotullaj. Jo, qysh, ti me ushtru, unë më të këqyrë, ade më kënohës të këqyrë. A, jo, është më kënohës të këqyrë. Po, dhe sytë me ushtru. Ushtru në sytë ashtë. Po, thua. Ja, sa ta ne dham kryte mundim me qyshe të po, dhe, po, dhe. Palojnë vjetë shumë sa probleme tira shëndetësore, masa ne. Të regoblë shka drejtë që ti din Kristu sane. Shtu këntarë tona. A i kanë që të musë këj për një me, a i kanë të mushën me asi që për mushën. Motra jam kalëzën pik, natën nuk flejmë del gjumë të më nuk për shtarë. Basha, zote, me thira to mi vetë. Në e një obra ti në gjë, do. Do i kanë, do i kanë për një me. Do i kanë kështu të mënë për kështu me. E do? E, do si kanë, do i kanë, do si kanë. A, pi frynë të qysha? E frynë të qysha. E, qa po frynë? Ama, është rëzek me frynë, se ta ne tu po ushtrinë e vishkurë. Me shohën, shpashtë. Plak! Po, qysh po bom me selikë. Shambull, atje ku shkojnë e me ushtru, abden? Po. A i gjeni? Po. A i ma bën gjithë, kur pa ta shkun fillim, on, më pash në esen kështu, më së më hajde se... Mos hin. Këtu duhet... Ta, pra. Ja, di, ja, ja. Unë? Ja, në gjofta, si të prejkam në gjofta. Natural, jem prejkam. Pa, si të prejk ku, ku në është. Shtë të duhet, shtë. Qashtë, pa da se ma bune më shtype. A ti të ka zbën, ha? Ja, zbën, dhe qëtë. Qëtë fashë ngesht? Ngesht, po. Ku në që farë gisht, ja. Shilo gisht i ushtru, pa në gjithë gisht i ushtru. Gisht atë për ushtru në me telefon. Gisht, gisht. Adhen që kanë thonë shumë e gishta. Po, në kohë dita. Ja, me të bëjt diqka. Qka po thuj mrej nërë, do farë brek, shtëfem, nëu, veshen, e jenë të tërë. Po, ka, ka, se. Pa, se pa e kare. Pa, shë zotën, po. A, ka të mosh, ku ju? Dën, meri të femnave, mund është mi vesh edhe ti. Ja, ja, qefa? Jo, jo, atë vish, nështë, ako mund s'pi që ashtu, që që ka të në brejt, që për veshin, për do kërë ma kështu, para me të mërë, kërë... Po, nështë ako, e vesh këtë komplet. Kërë ka deshni pora, deshni pora, deshni pora, dhe i nashtë. Dhe sa del në realitet. O, këtë dhe në realitet. A ka ndollë që në janë qështu? Ja, kur, ja. Jo, qërë se që dëshpëru. Trishtim, a? Trishtim. Ona, a jam vërëmën për vetjes, asë nuk jam për vetjes. Pasha, zotën. Ki potencial? Kam potencial? Kam potencial, kam edhe zonë. Se ki vullnet, a për nështë, po... Kam edhe kredit? Duhër... Kredita? Një me, s'ki qare pa një kosovë kredit, vëllohen, se... Qyrë që dhe i kaj me 200 euro që me bu? Qka me bu? O ja, a jam për qitë vetjes, a nuk jam, mas ta markuhen, motra jam. Nuk jem. Nësë nuk jetë qështu si shtapet. Qëka me borë pa të ashtri? Po, mas mirë, ti që veshë setrën. Falem deri shumë, moj, ku. A jam bërë në muskri pili për vejës, bre, ka shkaj të kjo në dorës, bre. Të pak tënë, të nuk kërës, që pak. Po thua? Ta shë edhe në rëndzin pak, edhe në që o mije, nuk o keqë. Për mija? Që po njësh kështu? Mije, po njësh, i lodhën. A po njësh ma energjik? A, i lodhën, Oj, e kam vishë një pytje. Në kërkes, apo me jepë sa muskuj tu, motra jam, se të shushë ka dhe pukrinë knatë, dhe pukrinë mirë dhe ti ki përcu, unë në vitin gjesë. Shumë me qefti kësha jepë, po nuk kam qysh me ti jepë. Pse, bre? Nuk më gjitë në këto duhesh, vetë me përnumë, bre, mëso bëbre, që ka që... Po, po më lohë, mëra shpjeti... Për të shka du të më lohë, sanet e mira vinë ka dole, nuk bënë kështu. Pipida, po për tëvra. Zbën, okej, ta api një farloj proteines, po të përshë shtë dhe. Po, pipi! Natural, natural. Pse që ta porri natural, që po shkojmë po që, po e që ta janë që shtu tonë? Jo, sa është pëllëcet. Pëllëcet, tu bu, shtrime, kështu veç ku të kërset. Ani, hajde atë pak, porun, atë pak, se jam
përmis mund nxejtë qysh. Shko a? Po bre. Hajde. Përqen. Me çto të jesh ona me bursh? Jo, ti vesh kallzo mu që të bëj. Tani. Hajde, okay. Kemë shkuar ndosëm fal, bëna të lashe. A, jo, tani jo ndosëm, sa më shumë që kemi fal ndaj më vonë. Po në më? Po kështu kam e knu, po s'ka lidhje. Unë për ty. Ah, me knu. Okej. Nuk kështu me këndu. Ah, po po. Do të performoj më vonë, po s'ka lidhje. Në rregull. Për ty. Ne maj. Hajde, atë bëna ushtrimet konve. Po, vetë ka të mësush. Hapi pa kumët. Hapi kom, po. Qa, shtë, edhe shko të kusht. Që ti dur për para? Për para? Kapi që shtë. I kapa? Po, edhe kumët. Ka dole, dhe që jo mësi bashko kumët kështë. Drejta? Ma, po, krejt drejt, hajde. Shtu? Shko ma posht. Qa, shtë. Që shpo një shtë, për dhamë një kumët. Sin federa, valla një, nuk është qështë të. Që të pjesë, që është në është të qështë, me po pak ma të levi dhe të përbra ona. Ba, që të hajë. Në vërët pak. Së më duhet më kështë. Më duhet për para. A për të... Në vërët për para, që të shtë. Që shtë? Hep, hena, tonë. Okej. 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 Më përqen që të kërë. E kështë? Kjo është ushtrimi desku. Okej. Sa po e shpike për vetin. Okej. Okay. Mirë, mirë. Nuk kam kësa? Ja. Merë frim. Merë. Bon. E mora? Ullë pak. Okej. Okay. Shije pak që të banë tolla. Oh, s'ka lidi, ja, s'ka lidi. Qa është të bërë? Qështë të ka hijet, jo s'ke për fitness? Po thua? Me sotë në ke kry. Nuk jam, po thua, kur qysë, asë kam shonë se marrë të stamus këta. Mun është me provu, pës... Të bluza në gush, të tatuja. Asë ty, asë kështë, asë kur qysë. Po thua, mas me këpëdë bështë në shprejë, sa bret, motra jam, kjurë, po thua. Hajde lëllu sa dush. Mund të bëj sikur ti unë. O bona se ti o tra nuna. Po bona se jam. Muj. Nuk mune. Muj. Lidhëm. Lidhëm. Çka? Me muskuj. Me muskuj. E mi jep tut, ti hum mi jep tut. Lidhëm. Ti jap smantia. O ça, o çka i dua të shkretan. O dua. O o o o knoçi. Ja ti me mantia apo do me bë muskuj? Kjo ka testa, a bëshat? Çka bëhat? Nuk bëhen mantijat. E me çka bëhat? Me mantija. E me çka jo më mi bëhat muskuj? Muskuj bëhen ndryshe. A du mishi? Po? Me mish. Mish i prisht! Mas të përmen, i prisht dejnë skajt. Me kryma, me dreq. A po sa mishi të hinë këtë Kosovë shkrit. Po bre, pak me mish i prisht. A në këtë të mërit, po ta shtë pak me pak mish, po. Po, edhe pa mësh po mos. Mos mik po të bësh të shpresa për të lutur ti bëj muskë sikur tu sonë nuk shkoj si vet, ndeti më la pa muskuj. Pik. Presje. Pik çuditse. Okej. Okay. Duhesh. Okej. Okay. Nëse për një më ai ka dhënë ku një çaj i fokusuar. Komo ekstrem komo kon. Ekstrem komo kon. Sot besoj po okej. Okay. Ani. Një pyetje e kam për ty. Okej. Okay. A din çka janë yoga? Qyrës nuk di që kajtë. Hajde? No, mos të provokat din që të shkollë në inteligencë të me. Familia ju, një familje bujare, shqiptare, historikisht këna posë juga në shpi. Bili, bili, oh. Kër vishin dikush me najtë kujshi, gjithë nga kujshia vishin me meshin ju. Nga këna posë gjithë ju. Shurve se këtë një nëj kush. Jo, yoga më ullë. Edhe ajo fjallë asë nuk është qëpë mas pori. Yoga. Jo yoga. Së njerë, qysh? Yoga me meditu. Qysh bre, medit, qysh bre, me medit, qysh bre? Meditu. Natën, ha? Ama ajo është për ta relaksu trunin. Kush mare? Për shambull, qysh je qështë të vish nalësh pak, ullësh. A pijen? I bën një farë dhome, për shambull, në që një muzikë të mirë, asë relaksuse, krejtë që... Kënë bre muzikë të mirë? E më shirtë ka dalë, bre burë bote, e më shirtë si. Po? Edhe me nën që i ka shkon për jetës. Hajde, shëllë si një. Që ishë bravo me botë, ta shkon për jetës në... Që është të një, që ka dole për burë që të sovë bak. Që të durët, po? Që ashtët, ashtë, edhe më shëllë si. Po? Ku me shku? Nëse shku për të kësë ta resa, ku të shku ki qefte. Që është të me si më shëllë me shkua? Me si më shëllë, që të sovë, okay. Po, relaxo. Parë me ndodhë që kini muzikë, të lullë. A më njësë për shpije? Nesë, nesë. Për shpija, po? Nesë, ka të dush, ka të dush. O, o, fëshi! Që të përshkete i Paris, të lash qirësin edhe qirë e shpija, e e e e e e e e e Desko! Urna. Që të si mërë burë nuk është meditimi me folë. E që shpërshku Paris, pa i të ku i shis, më të bëjnë akur në shpi. A du me kështu i në kush nesën? Mëso një herë, krejt du të më mësu. Punë të tua, jënë punë të tua. Punë të kujshis, jënë punë të kujshis. Okej, po ti pëthesh kom pari. E mshëli sytë, po? Edhe meditimi është qetë krejt. Qetë? Ska të banë! Okej. Hajde, okej, provu edhe njëherë. Shkojmë. Ta shëndroje venin, shkonaj ka tjetë ndaqë.
Po shkoj në Milano. Ka botash? Avioni miki, tu hyp miki! Qysh bra avioni, po kush ta me hyp në avion? Qysh me shku më pash, ka me shku më... Po sekreti i meditimit është me shku veti, pa aviona, s'ka me aviona këtu, se me aviona mi prit këtu, s'shkan kur. E qysh më me shku, po sekreti me shku, qysh me shku në avion? Që kjo është energjia. Po? Energjia, im shil, syt, hajtë edhe njëherë, shancën e tretë, hajtë ta provojnë edhe njëherë. Ku me shku? Shka ku dush, po pauta, mos hyp në të. Fluturo, disko, fluturo. Po s'ka më në krane që shtu i përshu. Me mendje se trumi është fuqia e të trupit. Që tasht një jam, Po, me tru mundesh me shku ku dush. Nuk janë marrë bashkë. Të pakten mundi mirë, edhe nëse nuk shkam për një me. Nuk janë bashkëtarë më këtë me tru, me shku me shku dhejnë që aty i lim për nejse. Mos na bëbre dhe qashtë këqin se kena ku. Jo, betë mirë jena po të qyfë. Ku me shku? Shka, ku ki qenë? Hajde, a menditojnë a bashkë. Hajde, pa menditojnë a bashkë. Hajde. Uha. Ku ke? Uha. I se vesh pak. Ku i ka shkon më ne? Uha. Ha? Ka shkon? U te i banjo. Kuuu, s'ka shansë më suki njeri kërë.